Ndodhemi në fshatin Zavalin të qytetit të Elbasanit me familjen Isak Bardhi. Rëshkitja masive e dheut ka shkatruar përfundimisht shtëpinë e tyre dhe ata në mëshirë të fatit e të vetëm detyrohen që çdo mbrëmje ta kalojnë në qiell të hapur ose në kasolle ku rrezikohen nga gjarprinjtë ose insektet. Familja Isak Bardhi apelon për ndihmë. Do të ishte ora 10 e mbrëmjes ku familja Isak Bardhi nga fshati Zavalin i Elbasanit do të përjetonte tmerrin më të madh të jetës së tyre. Rëshkitja e tokës do të bënte që gurët të rrezoheshin një nga një, duke shkataruar totalisht banesën që ata jetojnë, ku fatmirësisht kanë shpëtuar duke dalur në mënyrë të mënjëhershme nga shtëpia. Rëshkitja e tokës në fshatin Zavalin është një fenomen i cili ka ndodhur dhe kohë më parë, por askush nuk ka marrë masa për të parandaluar këtë fenomen natyror. Prej dy ditësh, familja Isak Bardhit nuk ka një vend për të futur kokën, pasi i trembën një shembje të dytë, e cila mund të jetë fatale për to. Me lot në sy, ata tregojnë momentin kur shtëpia filloi që të shembej, ulëritmat e fëmijëve dhe vështirësitë që janë duke kaluar, sepse si shprehen dhe vet familjarët, askush nga ana e bashkisë Elbasanit nuk ka ardhur për t'i ndihmuar. Që ka ndodhur kjo shembje masive në shtëpi? Që ka dy ditë, që ka ikë më shumë. Si ndjehet ju, si e përjetuat ju, si? Shumë keq. Dolën për jashtë. Dhe janë rrimë për jashtë. Si që ku vejnë. Po, qëfar do bëni tani në vazhdim? Qëfar keni menduar? Së dhe që të bëjmë. Ne kemi qenë kush do që është. Në qenë edhe në bashki i dike drejtojë emergjencën që mësinoni. A i thotë bleni tokë. Ku dhe gjejë tokë nën? Ka i thotë, ikni, s'keni punë. Po, gjini tokë nën, t'japim lekë. A kanë ardhur forcat e emergjencës që ta shohin shëndet në shtëpi? Tani jo, kanë shumë kohë, kanë 5-6 vjet. Që nuk kanë ardhur? Po. Për sa ditë është në këtë gjendje? Po që shem fare me jemi, kemi 2 ditë me këto. Që shem fare, iku fare me po shtërmu, kemi kohë, kemi për 2 vjet që u bë fare fare një. Shoqë kanë. Po, çfarë bët momentin e parë që shtëpia u shem? Çfarë bëmë se jo, ja, dulën për jashtë, ja. Dulën me për jashtë. Na dim ramu flen fare gjum. Që pri, e më kërkërbingu gjithnjëmre. Allah do shem më shem, po ta nuk kemi fare më. Dim për jashtë. Mund të shpjegoni pak momentin kur filloi të shembe shtëpia? Si u ndjen, domethënë çfarë si vepruat? Ja, ashtu, dulën për jashtë tani, do bëj sa u shem një çik, ajo. Ne duhem presh me vrap, ikëm në nini. Duhem me mora gotë me dore vrap dhe dore më shumë gotë për para kapa. A shë e të bise që të më dhejtë dhe mora këta dhe të të boja. Ajo qanë të ka tjetër gotë. Po në nuk vim më këtu, në nuk vim më këtu. Kishe frikë, dhinte. Që të thëmë, që e dhe ja. Sa ka ishë në ora, në momentë shumë? Dhe gjusë që e ora, kërë, në saram, saram pra, saram gjumë. Ranje i tiju ma parë që jem një edhe mra, dhe mësh mra, kërë raj tomë në koka mu të shpija mrena. A shë po që është luën të gjonë këtë shumë në tu, rrë i shërori tjeko të poshë, netë në që kini në ramë gjumë, nuk netë, nuk ratë në moment. Se ramë gjumë në gdeve, po unë vrapë të poshë. Dole, unë thashë, për që shënë të shumë tjera, me vrapë. Me frikë ishim. Po nga bashkia, ka pasur ndoj në ndërhyrje? A si gjonë, dhe në mes ka si gjonë. Vini panë që një kam në 50 vjetë i panë të shpija tu, i vlesur. Pikmi ka qëllë dhe me s'ka pas do shtiri nga nesësën. Asë jo, ikë të ikë thua, të të thonë s'kem që të bojmë ne, e ka bashkia, bashkia të vendorë farë për ne. Kam qu, kam qenë dhe gjithë një. Cilat e shë momentet e para, kur shpia filloj të shembe, si unë tjetë? Dollëm me vrap se u shem, dollëm me vrap jashtë, mora gocën kra, thash që për bëhet shumë, dollëm jashtë, gocët me rrua, qante, dhe nuk hën të fare mrenda, erdi tezja burrit e kam i qiklarë ka erdi, tha qa po bat, e mori gocën se nuk hën të fmija fare mrenda, dhe nuk ka herë prap mrenda. Si gjëndja juaj vazhdon tjetë këshu ju, vazhdon i flinë një atë brënda? Po, që të bëjmë? Rezikojmë jetëm, po s'kemi nga tikim, ku të vim? Ku të shkojmë? Po, bashkia, nuk andërhyrë që të sekojmë? Fare, nuk vedorë fare mene. Kemi vajtë, jemi interesu? Jo. Nuk vin. Po, përsa i përket qadrave, nuk ju kanë dhënë dojë ndim. Po, që do bëjmë me qadrën, ku të rion? Ne jemi gjashtë ropë. Gacodhet kanë mbetur shpresa vetë me tyre, por frikë për to mbetën fëmijët, pasi mund të sulmohen nga gjarprit apo insektet të ndryshme. E motra Bukurie Bardhit, Liri Sinani,
Shprehet se familia Bardhi po kalon një tortur të vërtet, ku askush nga bashkia Elbasan nuk ka ndërhyrë për të qetësuar situatën, qoftë edhe me një fjalë ngushëlluese. Ka më tortur se kur shemet shtëpia dalish për jashtë atë ikesh? Është katastrof? Si jetojnë ta gjësh veta? Kur ajo u shem, dil nga momentin moment. Ta shiti, unë e ka motër. E ka motër më. Dil me motër më sërim rena. Kjo jo, do rriun, do bëj bashkia, qa po bën bashkia? Po kur ka nevoj për vota, pse vjen bashkia? Para një muj, u shem rruga të poshë në zalt, qa bëri bashkia, as i gjaz bani? Vetëm se dhe i drejtoj pak, hoqë një gur, vinë të ta shifte dhe këta, si ishte? Në të gjendje, ndoshta nuk e një monte, ama pes lafe ja thoshte, si familjar. Ta shi jetohet në këtë dhomë, në këtë kasollë, në këtë kolibe qeni më mirë jo se sa njëri. Nuk jetohet. Ky fëmijë e vogël herë për këtë. Për këtë të vendorën dhemë. Se është gjënaf. Nuk bëhet kështu. Këtu gjendja shumë e keqe. Këtu ka gjarpri. Kjo është me brima. Ku do flej fëmija, ku do hyj gjarpri, do na... Ka frikaj, s'ka ku jeton. Ka ftoft. Do thush është verë, po dhe verë, po fëmija është kaftofë, së është i vogël. Familia Isak Bardhi sot fle në qill të hapur, pasi banesa atyre është shkatruar totalisht, dhe frika që shtëpia atyre mund të shembe dhe t'i zë brenda është e madhe. Në përmjet e Ignatian News, ata apelojnë për ndim, pasi të ardhurat e tyre financiare nuk mund të përballojnë dëmet që janë shkaktuar në banesën e tyre. Sa po hynë në fshatin Zavalin, shikohet qartë se si toka është çarë në dysh nga rëshkitja masive e tokës. Rruga është ngritur e në disa vende është mbyllur totalisht, duke u bërë pakalueshme. Fenomeni i rrëshkitjes së tokës është ndier dhe tek banorët të tjerë. Ndonë se dëmët janë më të vogla se familja Isak Bardhit, por frika i ka kapluar të gjithë banorët e Zavalinës, pasi jetojnë çdo moment në kërcënimin e shembjes së shtëpisë ku mund t'i zërë dhe brenda. Stafer Dedja gjithashtu shprehet për Ignatian News se rrëshkitja e tokës ka sjellur dëme materiale të shumta në banesën e tij. Dhe askush nuk ka ndërhyrë për t'i ndihmuar. Shohim që dhe shtëpia juaj është shprekur nga shembja e dherave, për sa kohë është? Kam 3-4 vjet. Ja tani vetëm nga dita në ditë vetëm lëvizin. Na unim shumë keq, po s'kemi ç'a të bëjmë. Bashkia thotë dilni për jashtë nga shtëpia, na s'kemi nga tiki. Prej dy ditësh banor të fshatit Zavalin të Elbasanit janë të tronditur nga rrëshkitja e tokës, ku ka shkaktuar dëme të mëdha në banesat e tyre, e deri më tani nuk kanë gjetur një zgjidhje nga bashkia Elbasan.